Në gjykatën themelore në Prishtinë u shpall aktgjykimin në rastin e vrasjes së 18 vjeçarit nga Podujeva Lulzim Fejzullahu. Të miturit u rishpallën fajtor dhe u vendos sikurse në maj të këtij viti, duke u shqiptuar dënimi njërit 10 dhe tjetrit 9 vjet burg. Trupi gjykusi më hershëm në maj të këtij viti ka qenë trupi gjykus i njëjt i cili spaku për njërin për të miturin, i cili ka qenë i dyshuar apo i cili ka pasur rreth 9 vepra penale, duke përfshi edhe vrasje në tentativ, i ka shqiptuar dënim të kushtzuar dhe im duke që ka qenë vetëm diku një 3-4 muaj apo më pak në paraburgim derisa zhvilluar gjykimi. Ndërkohë, përfaqësuesi juridik i familjes Fejzullahu, avokati Tom Gashi, ka paralajmëruar se do të ankohet mbi aktgjykimin dënues të sotëm ndaj vrasësve të 18 vjeçarit. Lulzim Fejzullahu fillimisht ishte goditur me makinë dhe më pas ishte rrahur me shufra metalike, ku nga plagët e marra një javë më vonë kishte vdekur në spital.